Tetor 1963, në familjen Skënderaj në Vlorë, do të vinte në jetë një djalë, emrin e të cilit dy prindërit, Violeta dhe Skënderi, e kishin menduar që herët. Ishte si një thirrje kuptimplotë e historisë dhe përpjekjeve patriotike të të dy familjeve nga rridhte. Donin ta quanin Kosovë, por në zyrën e gjendjes civile nuk pranuan t'ia vendosnin atë emër. Kështu e quajtën Mallëngjim, sërish në kujtim të Kosovës martire dhe shpresave të projektuara për të ardhmen e saj. Ai sot mban të dy emrat, Mallëngjim Kosovë Skënderaj, dhe në këtë episod të Dosjes K do të zbulojë shumë prej historisë së dy familjeve prej nga rrjedh, të gjyshit nga mamaja, Ago Agaj, i cili e shkriu jetën e tij për Kosovën dhe çështjen kombëtare dhe e vajtoi po ashtu Shqipërinë nën komunizëm, dhe të gjyshit nga babai, Shyqyri Skënderaj, një vlonjat përparimtar që vuajti shumë burgjeve të diktaturës. Mallëngjimin e njohin sot më shumë përmes shkurtimit Sovi, që rrjedh nga emri që e ëndërruan prindërit e tij Kosovë. Madje, në dosjet e sigurimit të shtetit, ai ka zbuluar së fundmi që atë shkurtim ia kishin theksuar në emër që në kohën e diktaturës. Kam qenë në një midis dy gjendjeve të familjes sime. E para nga im gjysh Ago Agaj, i cili në intervistën e fundit që para se të ndërronte jetë në 24 dhjetor të vitit 1994 në Florida në Amerikë, ishte marrë në intervistë nga gazeta Iliria dhe titulli i shkrimit ishte Po vdes pa e parë të lirë Kosovën. Ndërkohë në luftën e Kosovës në 98-99, normalisht komunikoj me tim atë të ndjerin dhe ishte një moment me fjalë pothuajse goxha optimal për të trajtuar disa elemente dhe të asaj historie dhe u përshëndetëm atë natë dhe i thash po vi pak më vonë që të ulemi bashkë dhe të shkëmbejmë një bisedë. Më thotë, mos ki merak se nuk vdes pa shkuar dhe në Kosovë. Jam brymosur dhe jam ngjizur me kripën e patriotizmit dhe atdhedashurisë. Edhe më më dhe. Në bisedë sipër që bëja me prindit e mi, të ndjerën nënën time, dhe të ndjerin babain tim, ishte diskutimi i emrit. Po, unë e kam emrin Mallëngjim, Skënderaj, por është një emër i cili është vendosur nga të dy prindët e mi, për shkak të këtij motivi me fjalë të pjesës me fjalë, duke qenë se në shqip trajtohet me fjalë mallëngjim do të thotë gëzim e lot, përtej gëzimit për atë që ti ëndërron dhe pret që të realizohet. Pra çështja kombëtare. Dëshira dhe e babait dhe nënës ka qenë që të ma vendosin emrin Kosovë. Regjimi nuk e pranonte dhe për shkak të këtij motivi vendosën me fjalë sinonimin në kuptimin e konceptin e gëzimit me lot, mallëngjim, por që pjesa ime e familjes, miqësia, shoqëria, më kanë folur Kosovë dhe shkurtimisht Sovi. U çudita kur u njohta me dosjen e persekucionit, u vendos në dispozicion nga autoriteti i dosjeve, dhe pashë edhe atje që ishte kjo pjesë, dhe kur kishin shkruar emrin tim, kishin shkruar të emrin Kosovë dhe pastaj kishin forcuar gërmat Sovi, pra që më flasin shkurtimisht. Kjo është historia me fjalë, sa do me thënë se dhe që mua më ka peshuar goxha. Karakteri. Ago Agaj, një patriot i kulluar, do të udhëtonte në tre kontinente. Do të hulumtonte e do të përjetonte eksperienca të pazakonta jetësore. Do të jetonte afro gjysmën e jetës me dhimbjen e familjes së mbetur nën robërinë komuniste në Shqipëri dhe gjithë energjinë e tij intelektuale do ta vinte në shërbim të atdheut dhe kryesisht të Kosovës. Ajo pjesë e Shqipërisë së ëndrrave të tij ishte dhe mbeti derisa mbylli sytë preokupimi i tij më i madh, sepse ai e dinte se Kosova ishte dhe është çelësi i jetës së kombit dhe siç thoshte ai vetë, pa Kosovë nuk ka Shqipëri. Im gjysh, në anën e mamasë, Ago Shero, Emin Aga që quhesh ndryshe, pjesëtari i, i, i pavarësisë, po stërgjyshi Shero Emin Agaj ishte komandanti i ushtrisë që mbronte qeverinë e parë të Ismail Qemalit, Ismail Bej Vlorës, po ashtu ka qenë që ajai i kësaj familje, dhe im gjysh pasi mbaroi në Vjenë, universitetin për inxhinieri agrare, u rikthye në Shqipëri dhe ka qenë dhe pjesëmarrës në Kongresin e Lushnjes dhe më pas kanë bërë drejtimin e luftës së Vlorës. Bashkë me gjithë shpurën e patriotëve dhe nacionalistëve vlonjatë dhe përtej asaj. Bashkë me grupin e një intelektuale të, të Shqipërisë, që ishin me zë se kishin mbaruar gjithë në universitetet jashtë shtetit, në universitetet më të mira, si Vjenë, Paris, Romë, me kudo, kanë zhvilluar shkollat e mesme në, në gjithë Shqipërinë etnike, dhe aq më tepër pastaj dhe u vendos drejtori i shkollës bujqësore në Lushnje. Dhe më pas u vendos ministri i Bujqësisë, Ekonomisë dhe Financave në Shqipëri dhe pati fatin e, e keq pasi u largua nga Shqipëria dhe për motivet me fjalë e përplasjes me, me pjesën tjetër të të diktaturës dhe la pesë vajza edhe të shoqen. Mama ime ka qenë vajza e dytë, Violeta Skënderaj. Sovi thotë se nga ky moment i arratisjes së gjyshit Ago, jeta për familjen e tij të mbetur në Tiranë do të kishte rrjedhë të ngjashme me shumë prej familjeve të të arratisurve politikë të regjimit komunist, mes internimeve dhe persekutimit të vazhdueshëm. Ndërkohë, Ago do ta vuloste dhimbjen për familjen në emigrim dhe do t'i shkrinte gjithë energjitë e jetës për çështjen kombëtare. U arratis, ish, shkoi në, në Itali dhe pas Italisë shkoi në Egjipt. Atje, me fjalë me gjithë pjesën e që kishin shkuar, me qenë një pjesë e mirë të arratisurve nga Shqipëria, Dhe ndërkohë, ka qenë viti 1954, dhjetori 54, ku këta kanë qenë një delegacion prej 21 personash, dhe kanë shkuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, dhe kanë kërkuar me fjalë që Shqipëria të jetë pjesëtare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Dhe i drejtohen dhe i thonë që, po mirë, si vini ju, thotë, kur atje janë kundërshtarët tuaj. Dhe im gjysh i ka thënë, shiko, Shqipëria është e shqiptarëve. Sot janë ata, nesër janë të tjerët, me fjalë, vjen momenti që do ndryshohen në të gjitha pjesët e strukturave. Në një moment caktuar, dhe u pranua. Marr shkas tashi nga gazeta Iliria. Dhe aty ku thotë po vdes pa parë të lirë Kosovën, thotë që Kush do të bashkojë Shqipërinë me Kosovën, do të jetë burri më i mirë historikisht i të tëra kohërave, burri më i madh i të tëra kohërave me fjalë në Shqipëri, për si shqiptar. Kur them Kosova, tha, them Shqipëria. Dhe në një moment të dytë, e pyet që si ke pasur marrëdhëniet me regjimin këtu. Thotë, dërgonin shpeshherë njerëz që na, ë, na survejonin, por që erdhi një moment i caktuar dhe më kërkuan që të më vendosin në një pozitë shumë të, shumë të rëndësishme në Shqipëri. Po, ata e dinin shumë mirë që unë e njihja mirë çështjen, ë, për, edhe për shkak edhe të. Ka bërë librin Milloshi Hero i Kosovës për luftën e 1389 të Fushë Kosovës. Ka disa hulumtime pastaj dhe është, është edhe një letërkëmbim me, me një pjesë të, të inteligjencës shqiptare në atë periudhë, pra të intelektualëve të shquar, letërkëmbime, dhe thotë, me një kusht thotë, që do të vij. Por duhet të më shprehni për Kosovën. Kosova me kusht që Kosova të jetë në krahun tonë. Që atë ditë u larguan dhe nuk erdhën më. Pra, nuk e donin Kosovën në, në pjesën e tyre. Në Vlorën e 1945-ës, një tregtar i pasur i qytetit do të vihej nën shënjestrën e regjimit të sapoinstaluar komunist. Ai ishte Shyqyri Skënderaj, gjyshi i Sovit nga babai. Rridhte po ashtu nga një familje patriotike, ku një prej të parëve të tij, Hasan Sulo Skënderaj, i njohur ndryshe si Sulo Kanina, ishte martirizuar për gjuhën shqipe. Gjyshi im nga Vlora, i ndjeri Shyqyri Skënderaj, ë pikërisht duke pasur se ka pasur goxha biznese në Vlorë, dhe dyqan kripe, vajguri, biles dhe guri i çakmakut, që ka qenë dikur që ndise çakmaku, ka qenë monopol shteti, kishim ne drejtën ekskluzive që e fusnim. Po ashtu, kishim dhe lëkurat, ka qenë edhe një manifaturë e gomës së peshkut që bëheshin këpuca. Shpitë në Karabash, që ishin dy palë shpi, njëra nga shpitë, të dyja ishin dykatëshe, njëra ishte, në katin e parë ka qenë bibliotekë, në katin e dytë ka qenë pritja. Kurse nga mbrapa ka qenë një dykatëshe tjetër, e cila ishte, në katin e parë ishte gatimi që bëheshin, për arsye se ishin familje të mëdhaja dhe në katin e dytë ishin fjetinat. Dhe ishte edhe pjesa e, e bahçes me ullinj. Dhe kryesisht kemi pasur edhe nga Kalaja e Kaninë deri te liqeni Qishbardhë, që sherishta këto, kanë qenë pjesë në kuptimin të cilat kanë qenë të kësaj familje. Pikërisht për shkak të pronave të tij dhe kushteve të ashpra që diktoi regjimi i ri mbi pronën, ai kthehet në kundërshtar të diktaturës. Gjyshi është arrestuar në 48 dhe gjyshin e futën 8 vjet në burg sepse nuk i jepte pronat e tij. Pra, dhe 4 vjet i ka bërë në Burrel dhe 4 i ka bërë në sajën e Kënetës Maliqit. Kur ka dalë nga burgu, e vendosën, si them unë ty, që të, të jetonte si me qira, përballë pronave të tij. Dhe nuk e përballoi dot atë moment. Dhe iu shfaq azotemia në veshka, dhe për moshën rreth 61 vjeç kanë ka ndërruar jetë. Sovi tregon se edhe babai i tij Skënderi do ta kishte po ashtu një rrjedhë jete që ia diktonin këto rrethana. Por deri në vitin 1948, para se të vendoste të arratisej, jeta e tij do të ndahej mes Vlorës dhe Shkodrës, një qytet ku do të kalonte disa vite të jetës së tij në shtëpinë e dajave. Gjatë luftës do të ishte i angazhuar fillimisht me çetën Plakë të Vlorës, më pas me Brigadën e Pestë. Falë një rrethane njohje të gjyshes së tij, me Hysni Kapon dhe Rrahman Përllakun, ai do të kishte mbështetjen e tyre gjatë viteve të luftës, por deri në një pikë, pasi ai nuk mund të përqafonte ideologjinë e tyre dhe nuk mundej po ashtu të binte dakord se si po e trajtonin komunistët në fund të luftës çështjen e Kosovës. Im atë duke qenë se fillimet e tij i ka pasur me çetën Plakë të Vlorës. Dhe më pas, bashkë me disa njerëz të tij dhe kushërinjtë e tij, në periudhën e, e, e pushtimit, me fjalë, tek shpia e stërgjyshes, shkojnë dhe mshihen në shpi, dy personazhe shumë të rëndësishëm në, në lidhje me kohën e, e luftës. Ishte Hysni Kapo, ka qenë dhe ky gjenerali Përllaku. Kjo e bëri në, në lidhje më, më të afërt edhe me Ramanin tim atë edhe me Hysni Kapon. Dhe ndërkohë bëhet partizan me fjalë me brigadën e 5 dhe 12 sulmuese. Gjatë asaj kohe kishte përplasjet e tij në kuptimin intelektuale dhe mënyrën se si duhet trajtuar lufta. Sepse lufta nuk është u bë për çlirimin e vendit, nuk u bë për për një ideologji të caktuar apo për një ideologji tjetër. Dhe pati fërkimet e tij është e vërteta. Dhe u largua pastaj nga, nga Vlora dhe shkoi në Shkodër tek te njerëzit e tij. Dhe aty filloi me fjalë ai vargani tjetër që u largua që shkoi në në pjesën e, e Malit të Zi, pra Podgoricë. Ishte viti 1948, kufijtë me Jugosllavinë ishin ende të hapura. Nga Shkodra, ku jetonte prej disa kohësh, Skënderi vendos të arratiset e të kalojë në Kosovë, në Pejë, ku vendos të vijojë studimet për filozofi. Por nuk do të zgjaste shumë, se në vitin 1950 do të burgosej për shkak të ndjenjave dhe angazhimeve të tij atdhetare atje. Ka qenë me fjalë shok i ngushtë dhe me fjalë edhe shok vërtet ideali me të ndjerin profesorin Hajrullah Gorani, kryetarin ish kryetarin e sindikatave të pavarura të Kosovës. I ndjeri profesor vazhdonte për financat, kurse im atë për filozofi. Aty krijuan grupin e studentëve, kanë qenë 8 studentë. Dhe im atë ishte kryetari i komitetit ilegal të studentëve, kurse Hajrullah i ndjeri ishte nënkryetar. Dhe pasi bënë gjithë atë aktivitet në lidhje për të ndezur çështjen shqiptare, ranë në, në arrestimin e, si grup nga serbët dhe i kanë futur nëpër burgje. Dhe aty tashi filloi përsëri torturat e tjera në lidhje me këtë organizim. Në, në burg ishte edhe një mjek që ishte, e, e njifte mirë greqishten, dhe nga ai mësoi dhe greqishten im atë, italishten e kishte me shkrim e këndim se ishte si gjuhë e dytë në familje, ajo. Serbo-kroatishten e mësoi në Shkodër, pasi dhe në Shkodër është folur goxha ajo gjuha serbo-kroatishte dhe metodat e para të italishtes që unë i kam trajtuar me tim atë kanë qenë metoda të gjuhës italiane të franceskanëve. Biles ishin të shtypura me, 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 me makinë shkrimi. Edhe ajo e koha e, e paskajores, me punue, me ndërtue. Sovi tregon se shumë vite pas burgimit të të atit në Nish, ka mësuar prej shokëve të babait një ngjarje të rrallë që kishte ndodhur në atë burg ku protagonist ishte babai i tij. Në 28 nëntor të vitit 1952, ku im atë bashkë me shokët e tij ishin në, në kampin e përqendrimit të Nishit në, në Mitrovicë, vendosën të festonin pavarësinë e Shqipërisë. Festë. Dhe ka marrë bezën e bardhë, ka prerë damarët, e ka ngjyer me gjakun e tij, ka marrë një kongjill, ka bërë zhgabën dhe me një fill që kanë ngritur flamurin dhe kanë festuar në 52, 28 nëntor të 52 kanë festuar në pavarësinë e Shqipërisë. Aty pastaj janë masakruar, nuk diskutohet, ju shtuan si vepra penale, ku di unë se çfarë, agjitacionet, problematikat, jo Ju doni me fjalë jo Shqipërinë etnike, me fjalë të këtij karakteri ishin të gjitha në përgjithësi thirrjet dhe im atë pastaj në, në, në bankun e të akuzuarve, ngaqë ishte torturuar, ishte tërë gjak, më fal, merrte gjakun këtej, edhe e vendoste në mur. Pra shiko ça na keni bërë. Dhe gjyqi ishte gati gati ndërkombëtar. Pra, 4 orë dhe 40 faqe i ka shkruajtur vetë im atë në mbrojtjen e tij në këtë gjyq. Dhe përfundimisht u dënua me vdekje, e ka jetë të dytë, pastaj e dënuan 15 vjet, pas 15 vjet, 8 vjet e gjysmë përfundimisht, mbaroi ato dhe e kthyen në Shqipëri. Këtu filloi pastaj përsëri kalvari i persekucionit. Ishte fundi i viteve 50. Pas lirimit nga burgu i Nishit, Skënderi ishte kthyer në Shqipëri, edhe pse e dinte shumë mirë se si po rridhte jeta në diktaturë në Shqipëri. Në Vlorë, po ashtu edhe i ati sapo ishte liruar nga burgjet komuniste, por jeta nuk do të ishte më si më parë. Gjithçka kishte ndërruar rrjedhë. Për patriotët si ai, regjimi kishte gjithmonë një skenar gati, me survejim e persekutim të pandërprerë. Në ato rrethana të reja do të njihej e do të martohej me Violetën, vajzën e dytë të Ago Agajt, e cila pas arratisjes së të atit, me nënën dhe fëmijët e tjerë, do të kalonin vite shumë të vështira në Shqipërinë komuniste. Nga kujtimet e së ëmës, Sovi e ka të plotësuar edhe këtë pjesë të historikut të prindërve. Pas arratisjes së Agos, Familja e mbetur në Shqipëri, bashkëshortja me pesë vajzat, do t'i largonin nga shtëpia e tyre në Tiranë dhe do t'i internonin. Në atë kohë, nëna e Sovit, Violeta, ishte vetëm 11 vjeç. Jetonin në Tiranë dhe më pas, rreth moshës 11 vjeçe, u internuan në një nga fshatrat e Mavrovës, Ysover të Mavrovës. Në 45-ën, që bëhet regjistrimi i popullsisë, pra na e lidh me, me Lushnjën, pra nëna ka lindur në Lushnjë, por ndërkohë ia kishin vendosur në regjistrim, pra në certifikatat familjare të periudhës, edhe në ato letërnjoftim që quheshin, lindja Ysoverdhë, pra edhe vendlindjen ta denatyrojnë jo më të tjera. Filloi kalvari prej 10 vjetësh të internimit të nënës dhe më pas u rikthye në Vlorë dhe jetonin te lagja Lirim. Ndërkohë, im atë ishte kthyer nga arratisja. U njohët me nënën time, u fejuan, u martuan dhe në 59-ën që lindi motra e madhe. Pastaj në 60-ën thashë në dhjetor motra tjetër dhe unë në 1 10 63.